mama, edhe për druga. Kryetari i Shkupit, Koce Trajanovski, këtë mëngjes në vendin e tij të punës, bëriti me autobus. Disa çaste para se të mbrinte ai, shoferi i tij në punë prapse prap erdhi me automobilin zyrtar. Në pyetjen se pse automobili i tij është këtu, ai u përgjigj. Vaša ta kola Mercedes tuka, shoferot vje dojden së kola. Ne, tu ish, mislim dhe ke ostaje vqera kolata. Ne, ja vidof me tuka kako dojga sa bajda kolata. Može, sa që ostaje kolata. Nema da e vësi. Zyrtarët e qytetit të Shkupit nuk e ndëgjuan këshillin e të parit të qytetit, edhe këtë mëngjes në vendin e tyre të punës erdhen me automobila, edhe pse qyteti i Shkupit dje solli vendim për transport falas dhe apeloi deri te shkupianët t'i lënë automobilat në shtëpi. Megjithatë, parkingu ishte i mbushur. Para hapsirave të ndërtesës së qytetit të Shkupit, Trajanovski u prit nga një grup i qytetarëve, të cilët protestonin për shkak të ndotjes enorme të ajrit. Ata u organizuan përmes rrjeteve sociale, ndërsa fushata quhet "Te Koce janë në kafe". Kryetari i qytetit të Shkupit kërkesës së tyre për t'u takuar i u përgjigj pozitivisht. Institucionet deri më tani kanë hedhur përgjegjësi njëra tjetrës, ndërsa siç po e shohim problemi ende ekziston. Njerëzit po vdesin, duhet veprohet në këtë drejtim. Qytetarët janë të kënaqur nga transporti falas dhe thonë se qyteti i Shkupit që moti është dashur të ndërmarr masa të këtilla. Si ta poveqë preferirat kuli taksi? Qytetarët duan të udhtojnë me automobila dhe taksi, por të gjithë nxorën kartela mujore dhe kartela për më shumë vozitje. Mendoj se kjo masë shumë vonë u zbatua dhe se duhet më shumë t'i kushtohet vëmendje mjedisit, së pari ne si individ dhe pastaj edhe qeveria. Bi trebalo da ne vozat kolicite. Duhet mos të ngasin me automobila. Ç'është kjo? Çdo kush nga një automobil. Duhet të zbatohet masa çift tek, që të ketë rend. Masa për transportin falas është e përkohshme dhe vlen për të gjithë qytetarët dhe njëta do të jetë aktive derisa këtë mas nuk e ndalon kryetari i qytetit të Shkupit. Për ndryshe, Trajanovski nuk ndjen kurfar përgjegjësie për ajrin e ndotur, i cili këtë fundjavë ishte në nivel alarmant.